Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin Monitor TV, këtë herë për të sjellur pranë jush ngjarjet më të fundit, diskutimet më të fundit, dinamizerat më të fundit. Pas ngjarjes që ndodhi në shtëpinë e Big Brotherit, pas situatës së krijuar rreth marrëdhënies së Gjestit edhe të Eglit, në fakt unë dua të besoj se është një zënk si e çdo çiftit, është një zënk si e çdo marrëdhënies, edhe dua ta besoj kështu, por me shumë të drejtë, publiku po vën në pikpyetje dasmën, pas gjithë asaj dasme, pas gjithë atij premtimit, pas gjithë asaj kënaqësie. Mos vallë kjo dasëm ka ardhur në bashkëpunim me produksionin, ku produksioni i ka kërkuar Gjestit që të bëjmë një dasëm që të shuajmë këtë mlefin e madh që është krijuar jashtë shtëpisë së Big Brotherit që në momentin kuriozi e gjuajti me shuplak Gjestin. Do me thënë pikpyetjet janë shumë të mëdha në këtë pyetje, sepse natën e mbrëmshme u thanë ca gjëra mes Gjestit edhe Eglit që në fakt nxorën një lloj vërtetësie në raportin e tyre. Gjesti i tha Eglit në këtë rast që ti ke ardhur non stop pas meje dhe ke dashur që të martohesh me mua, ke dashur që të jesh gruaja ime dhe unë prandaj e bëra këtë gjë. Në anën tjetër ishte Egli ajo që në fakt po e mohonte këtë situatën dhe thonte gjatë gjithë kohës që unë nuk ta kam kërkuar, por ti vetë e bëre dhe pse e bëre. Dhe këtu publiku ka filluar shumë të dyshon në marrëdhënien, situatën dhe atë se çfarë po ndërtohet mes këtij çifti. Prej ditës kuriozi ngriti dorën ndaj Gjestit brenda shtëpisë së Big Brother, publiku nuk ka pushuar së foluri. Emocionet shpërthyen, ekranet u ndezën e sytë u ngulën në atë moment dramatik që i la të gjitha pa fjalë. Një shuplak, një ofendim, një turp publik apo ndoshta një sinjal për ndonjë konflikt më të thellë që ne nuk e kemi parë. Ç'ndodhi pas kësaj? Menjëherë pas incidentit nisi të përflitet një dasëm. A ishte kjo një përpjekje për të shpëtuar imazhin e familjes, për të zbutur dhimbjen e asaj skene, apo vërtet Gjesti ndjente se ishte koha për të kurorzuar me dashurinë e tij me Egli Tako? Në rast këtu imazhin e familjes e ka imazhin e Big Brother. Nëse po, pse tani? Pse nuk u përfol më parë për një hap kaq të madh? Do me thënë, këto janë pikpyetjet e publikut pas natës së mbrëmshme. A kishte Egli dieni për këtë vendim, apo thjesht u gjet mes një vorbulle të vendimeve të nxituara, që më shumë i ngjanin një skenari të shkruar apo nga një tjetër, sesa një histori të ndërtuar me dashuri? A mundet që kjo dasëm të ketë qenë një vendim i iniciuar nga vllau i madh për të pastruar fytyrën e Big Brother, për të zhvendosur vëmendjen nga dhuna dhe konfliktet e për t'ia rikthyer Gjestit statusin e djalit të përkushtuar dhe të dashuruar? A nuk është pak sa e çuditshme që menjëherë, pas një momenti të tillë të rëndë dhe të ndjeshëm për publikun, të shpërthej lajmi për një dasëm të bujshme? Kush po përfiton nga kjo dasëm? A është publiku që po kërkon spektakël, apo familja që do të rigjej balancën përmes një akti të madh mediatik? Në këtë rast familja bëhet fjalë për Big Brotherit. A është Egli në qendër të kësaj dashurie, apo vetëm në periferi të një loje të madhe që po luhet në prapasken? Dhe mbi të gjitha, a ndjen vërtet Gjesti për Eglin, apo e ndjen veten të detyruar të dëshmoj përkushtimin për të kompensuar dënimin e imazhit pas incidentit? A mundet një dasëm të jetë një mënyrë për të kërkuar falje dhe për të dhënë një mesazh, jemi të bashkuar, kur në fakt gjithçka është ende e paqartë? Si do të ndjehej çdo vajzë në vendin e Eglit? A do të ishte e lumtur të pranonte një propozim martese në hije të një konflikti publik, apo ndoshta ajo vetë e ndjen se ky është vendimi i saj për të shkëlqyer, për të kapur një tren që ndoshta nuk do të kaloj më? Publiku po pyet me zë të lartë. A është kjo një dasëm e vërtet, apo një dasëm që ka për qëllim të mbuloj atë që nuk duam ta shohim? A janë ndjenjat në qendër të këtij vendimi, apo thjesht nevoja për të shpëtuar fytyrën, për të rikthyer simpatinë e humbur,
për të rikujtuar një histori dashurie që do të bënte gjithçka të duket më e ëmbël se sa shuplaka e ashpër që ende kumbon në mendjen e publikut. Çfarë na pret më tej? A do të shohim një martesë të lumtur apo do të jetë thjesht një fasadë që do të rënohet sapo kamerat të ndalen? Dhe nëse është kështu, kush do të vuajë më shumë nga kjo histori? A do të jetë Egli, e cila ndoshta kërkonte dashuri dhe jo një rol në një dramë publike, apo Gjesti që mund të mos jetë kurrë i lirë nga hijet e atij momenti që e ndau jetën e tij në para dhe pas asaj shuplake? Në fund të ditës, çdo akt i madh kërkon një motiv të madh. Por kur motivi është një mjegull, kur ndjenjat janë të pashprehura, kur e kaluara është ende e pambyllur, a mundet vërtet një dasëm të jetë zgjidhja? Pas situatës së ndërtuar brenda në shtëpinë e Big Brotherit, ku Gjesti dhe Egli në shumicën e rasteve natën e mbrëmshme, gjatë natës, por edhe gjatë ditës së sotme, i kanë thënë, le të themi, fjalët më të fundit ndaj njëri tjetrit, me të drejtë publiku ka vënë në pikpyetje dasmën, që ishte një dasëm vërtet e kërkuar nga ana e Gjestit sepse ndjente që të bën një dasëm me Eglin, apo luhet këtu në këtë mes një lojë mes Gjestit edhe produksionit për të shuar të gjitha atë mlefin, urrejtjen e madhe që u krijua natën e gjysmë finales, konkretisht natën e së shtunës, kur Jozi goditi me shuplak Gjestin. Pikpyetjet janë shumë të mëdha, nga ajo që ne pam, domethënë ne gjithmonë komentojmë dhe flasim transparencën që tregohet te publiku. Unë mendoj që dasma ishte shumë e ndjerë, unë mendoj që dasma ishte shumë e vërtet. Atmosfera që u krijua nuk ishte një atmosferë falso, nuk ishte një atmosferë artificiale, por ishte një atmosferë krejtësisht që buronte nga shpirti, që buronte nga zëmbra, që buronte nga ndjesia, nga dashuria që në fakt Gjesti në këtë rast ka për Eglin dhe Egli gjithashtu. Emocionet në asnjë mënyrë nuk duhet anashkaluar që ishin shumë të pranishme tek Egli. Emocionet ishin shumë të vërteta tek Egli. Egli po dridhej dhe po e merrte shumë të mirëqen këtë momentin. Dhe në asnjë mënyrë nuk dëshironim të besojmë dhe nuk e besonim dot që kjo mund të ishte thjesht një fasadë për të mbuluar një diçka shumë më të madhe. Pikpyetja lindi tek banorët, të cilët ishin përzgjedhur në fakt që të ishin në këtë dasëm. Në këtë dasëm ishte përzgjedhur Loredana, ishte përzgjedhur Valbona, dy persona të afërt me Jozin, me personin që Gjestin e goditi, ishin përzgjedhur miq të Gjestit edhe të Egli, që në këtë rast ishte Xeni, Tiri, Krisa e shumë pak banorë të tjerë që ishin përzgjedhur, por gjithsesi domethënë atmosfera ishte shumë e sinqertë dhe shumë e vërtetë. Unë mendoj që janë një çift që gjithmonë e kam komentuar këtë pjesën që janë po të dy kokfort dhe janë po të dy vendimtar. Egli e ka këtë pjesën që i jep shumë zë muhabeteve, u jep shumë zë shakave të Gjestit. Gjesti e ka këtë pjesën tjetër që është një djalë i cili është gjithmonë i tipit një natyre si tip fëmije dhe çdo gjë e merr me shaka, çdo gjë e merr me pozitivitet, çdo gjë e merr në kuadër të lojës, duke mos e menduar këtë pjesën tjetër që edhe mund ta dëmtoj apo ta lëndoj, në këtë rast që po e lëndon Eglin me fjalët të cilat i thot, dhe normalisht jo të gjithë njerëzit kanë karakterin, kanë natyrën e njëjtë, i marrin gjërat kaq të lojës apo të shakas. Dhe në këtë rast unë mendoj që Gjesti pas një batute, pas një shakaje që bëri me Eglin, duke mos e menduar që Egli do të ofendohej normalisht si çdo femër që mund të ofendohet, Gjesti e vazhdoi rrugtimin e tij, vazhdoi natyrën e tij dhe vendosi që të mos ta ndalte shakan e tij, sepse po e njëjta shaka, apo le të themi afrohet kësaj shakaje, ka ndodhur edhe më herët kur Gjesti ishte me Kellin në shtëpi dhe po i bëni një prank Eglit. Dhe mendoj që Gjesti dëshiron që ta mban në shtëpinë në pozitivitet, ndoshta mund të jetë edhe një pakt me vllaun e madh, për të krijuar gjëra interesante. Dhe gjatë gjithë kohës në zënkën, po ta keni dëgjuar me vëmendje, Egli kërkon Gjestit një sqarim pse ti grindesh non stop me mua. Dhe këtu ne shoh në fakt një lloj jo serioziteti dhe mendoj që ka një lloj bashkëpunimi me produksionin, sepse edhe produksioni mund t'i thot në dhomën e rrëfimit që na kanë mbetur edhe 3 ditë brenda kësaj shtëpie, na duhet atmosferë, na duhet
ambient sepse Rozana dhe Laerti kanë rënë krejtësisht në gjumë. Të paktën Rozana dhe Laerti këtë javë nuk po duken fare. Dhe mendoj që Gjesti dëshiron të krijon dinamizëra edhe me Rozanën dhe me Laertin, duke i përfshirë të katër banorët. Po gjithsesi të qëndrojmë këtu te kjo pjesa e dasmës, unë nuk e mendoj që dasma ka qenë një moment i menduar nga produksioni, unë mendoj që dasma ka qenë një ngjarje e kërkuar nga vetë Gjesti, sepse produksioni nuk mund t'ja imponon me zor, në qoftë se do t'ishte puna e imponimit me zor, produksioni do t'ja kishte imponuar që Gjesti të thyen te kutinë e Unazit. Gjesti këtë gjë nuk e bëri dhe mendoj që produksioni e kishte më me vlerë të thyet kutia e Unazit sa një dasëm, sepse kutia e Unazit ka qenë të rekomentuar në për të gjitha media dhe në për të gjitha debatet apo foltoret apo qoftë edhe në për të gjitha studiot që është përfolur për Gjestin, dhe për këtë rast mendoj që gjithçka ka qenë spontane e vërtet, por nga një shaka e vogël në këtë rast që Gjesti Egli nxori anën e saj të xhelozisë dhe situata agravoi deri në një zënkë kaq të madhe.